Shqiprina e bazës së konit me lartësi 24 cm dhe përftuse 25 cm është. Pra, koni e ka bazën rreth lartësinë përftuse. Kjo është S-ja, përftusja ose gjeneratrisa që është 25, lartësia H është 24, pra H-ja 24, R-ja, R-ja nuk e dim. Shqiprina e bazës së konit me lartësi kaq dhe përfituese është, duhet ta gjejmë sa është shqiprina e bazës ose baza, se shqiprina e bazës ose shqiprina e rrethit është e barabartë me r në katror i. R-ja na mungon, por e gjejmë nga teorema e Pitagorës. Te koni i drejt, koni është i drejt kur kulmi i ti, pikat e kulmit ti bie në qendrën e rrethit O. Atëherë, nga tre këndshi A, O, K, O, K, duke e përdorur teoremën e Pitagorës, e gjejmë se të formohet një tre këndsh këndrejt, R në katëror, është e barabartë, S në katëror, minus H në katëror. Këto dy masi i kemi atë, R në 4 orë barës, me 25 në 4 orë, minus 24 në 4 orë. R në 4 orë është e barabar. 25 minus 24, her 25 plus 24. Pra, R në 4 orë është 25 minus 24 është 1. 1 herë 29. 29, 29 që në shumërëm si 7 në 4 orë. Vetëm R-ja, pas rëndëzimit, R-ja është 7. Tani e zavënsojmë R-jën. 7 të baza ose suprina bazës, që është suprina rrethit, sepse kërkohet suprina rrethit. Atë suprina e rrethit ose baza është, suprina bazës është 7 në 4 orë, e patëm 7 në 4 orë, e patëm 29, në 4 orë është 29 pi centimetra 4 orë.